Unë do të kthejmë të inceneratori i fjerit dhe arestimet e sotme. E sotme, po. Vetëm të them një fjalë, të lutem, Erla, ose përmendni një fjalën zyrtar, asnjë nga personat e arrestuar nuk është zyrtar. Nuk janë zyrtar, e qartë. Janë administrator të kompanive, punonjës, supervizor, pronar firmash e të tjera. Tani, çfarë ka ndodhur me fjerin dhe si fillon dhe si begeniset ky fjeri dhe si bitiset? Fjeri fillon me këtë dokument. Po. Krimin e kompanisë Integrated Technology Vaste Treatment Fier, e cila ka dy persona, Klodian Zoton dhe Ernesto Granelli. Ky i fundit me 30% aksioneve, të cilat ja shet një kompanie tjetër në fjer, e cila quhet ndërtim Patos, diçka e tillë dhe largohet. Çfarë pse e thashë Ernesto Granelli? Ernesto Granelli është një italian i cili ka një tjetër kompani, e cila quhet R1. Sipas ekstraktit të QKR-së, ky zotëria është 60% aksioner, ndërkohë që 40% është zonja Stella Kugallia, që është pronarja e Altec Energy, pra inceneratorit e Elbasanit, dhe administratori kompanisë është Mirel Mërtiri. Këto dy dokumenta na lidhin fjerin me Elbasanin, gjithashtu kompania ITS, e cila është ajo që ka marrë koncesionin e fjerit, pra Klodian Zotoja, tek ekstrakti i QKR-së, sipas dokumentave zyrtare, figuron me adresë sekondare në Fushëmbret Elbasan, atje ku ndërtohet inceneratori Elbasanit. Pra, fjeri Elbasani, se duat për atë që tha dhe Anduena në fillim, dhe Mirel Mërtiri, Stella Kugadhja dhe Klodian Zoto, lidhen të gjithë në përmjet dokumentave zyrtare që ndodhen në qendrën kombëtare të biznesit, shkëmbimit të parave dhe faturave,